Përgjithësi. Kë marak jam be. Po dhe këtë ish marak ish. Ti s'je normal sa ndrosh. Eu, 5 herë ditë. Sa? 5 herë ditë. A e bone? Po i daj fajn cigla ajo. Jo. Se kam i bo kuzhinë tash. A e zgjedh të gjithë në E, që boshe ti me qafe me gjana? S'kam drejt. Ne i kam marrë dy gjalp nga ata të vogla. A mo di kështu. Gjithsesi gjalpi. Klien. Po pas po mo, e. Si kile gjalp? Jo, jo një kile, klien, i them. Aha, okej. Gjalp, butter. Ah, okej. Butter. Djath bardh vita e kam shkryt, që ta kemi, se s'kemi. Pastaj, mish viçi, 2 kile. E përshut heqa? Mishi bluar, 5 kile. Po mishi bluar që është? Mishi grirë. Mishi grirë. Ah, mishi grirë. Po, se mishi grirë përdoret për shumë gjëra. 5 kile. Mish pule e kam shkryt këtu 4 kile. 5 kile mish të grirë? Po sa ta bëjmë 4? Ku do e çosh? 5 kile. Po një javë 20 vete. Ke, ke? Po nuk do hash për ditë mish grirë është për ditë se. Jo, jo për ditë, po e disa e E kupto ti 5 kile sa do me thënë? e disa shumë i ka. Veta nuk janë shumë për zotë. Po tash nëse bën pasta dhe bën I salcë, bie që nga një javë në 5 ditë ti të hash një gatim me mish të grirë. Mu për Po një 20 veta me për një herë mi mi ushqy kanë 20 3-4 veta me kile mish për grirë, një sa herë. të duhet? 3-4 kile. 3 kile, po një herë. Edhe mish pule 4 Të kile. gjere kaq me mish të grirë një pako e çova. Po sa ishte ajo pakoja? Ishte plot. Po, Gati 2 kila është ajo pakoja. kaq. Po, po, Mirë, po, mund ta di- bëjmë 4 kile atë. Ne po them mos ke marrë shumë. Mirë kish me qenë me shtu edhe naj supë. A, supat i kemi edhe supat mund t'i bëjmë vetë me perime. Film. Po, ka supa. Tani, kam marrë edhe kripën e sheqerin për gjithsesi. Kam marrë, Krip, zemra, ka kështu pako se vdiqe me atë. po, mora krip. Spageta, Ja, kemi ka nevojë të pako. marrim apo jo? Spageta. Ka? Ka, Ka plot. shumë. Ja, po i heqën spageta, 2 euro ishin. Po i heq. Masi të zgjidhet që kjo puna sfide, si shkon mirë krejt teshat që janë terne edhe janë te që ajo karika në lavanderimi i marrë gjithë secili për vete, Salcë se jemi të domatesh, a lonë që kemi aty te me dyqani? qirafa me Salcë domatesh, a mund ta shohësh a kemi te Po ti dyqani? e more? Po nuk e Okej, Ato veç që po t'la? dhëni Benita, se shumë Jo, katastrofë që hina janë. parë, po nuk disha, a i ki xerra, si ki xerra. Kam nxjerrë, ma unë thash, i nxjerrë. Jo, nuk niva, fal. Tu më shëndur. Era, A e kupton që e të bo? Çka është më i bukur? Ma e buke, të bësh bukën çdo mëngjes. Kur buka, për çfarë do t'i hysh këtij bedati? Po mirë, bukë edhe ka dhe s'ka. Si s'ka, vetëm buka s'na ka mungu. Po, kësa jave ne e kanë sjellë kështu me hygerta, se s'kemi pas buxhet, pastaj bukën e porosisim. Çka është më i bukur? Unë kam qef me bë. Majaja, majaja është ajo që e fryn bukën. Veç një, okej. Me bo buk Është Salcë bukë domatesh, dhe do maja që mbaj ta të fryhet buka, mos rri kështu. Me gatu këtu a? Po po pra, Me bo bukën vetë. ti sa gatuan, merr majan për të gatuar, merr ca bukë më shumë edhe merr pafshim. Ata bukë kemi në aty. Pastaj kemi spaghetti, Po mora që është ti me kemi makarona, majat. s'ka bukë i fut një pjatë makarona. Unë e shkryt ata kemi, se s'janë të shtrenjta maja bukës. Patate 2 kile. Jo, një thes është 3 kile, mora 2. Apo ta marr vetëm një. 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 Lirë është, 2 kile janë 4 orë. Apo dëmtohen. Kumpira në tepsi shkojnë. Na? Për shembull. Po, një herë. E më bën një herë kumpira në tepsi shkojnë. Pastaj shkojnë mund na një duhet thes. për në një supë, Sa është me patate, tas për 2 kështu. kilo, a? 3 kile. Po dhe? Një thes ikën. Do të thonë një mramje shkon Unë kam marrë 2 thesa. Po, Ti kemi. deri dy. Po. Karota 3 kile, të lira janë, shkojnë 2.5 euro. Spinaqin, sa do i duhet shkurtësh për spiq? 2.5 atje, iku. Jo, po në rregull janë kalkulimet. I kemi arrit. Spinaqin kam marrë 3 kile, i mjaftojnë shkurtës 3 kile spinaq për atë që e bën? Spinaqi është i Qa do lehtë, bëj? 3 kile janë shumë. Po nuk din çfarë do të bëj shkurtër. Çfarë do bëj? Do të bëj një lloj Naj gatimi. pite, naj sa, po është 3 kile spinaq, e është kupton shumë, ti, se ta- 3 kile spinaqi spinaq. Spinaqi është shumë i është i lehtë. lehtë, a kupton? Ti marr 2 kile. Po, dy. 2. Po vallaj është 3 kile. Po ti s'jani ka palos me duart e mia. Pra po identifikoni? Po edhe një herë kështu. Nga 10.5 euro. 7 euro. Ku? Jo, akoma, derisa të na thrasin. Ishte Londrimi, ka dalë Londrimi. Domatet e Shqipërisë i mora 5 kile domatet. Se kemi edhe për sallatë edhe për gatim domaten. Besoj se 5 janë mjaftueshëm. Sallatë e gjelbërt mora 6 kile. Apo shumë është 6 kile sallatë e gjelbërt. Kur ta ha sallatën, ajde pastro sallatë dhe... 4 kile i kisha bu. Ose ka lakër e vjetër dhe sallatë e gjelbërt i përzi të dyja. Është edhe prishet ma shpejt, Olva. Ama shpe, sallata është me cop, jo me kile, s'u ngatrova. Do me thënë një kështu, edhe unë mora 6 për çdo ditë nga një. Ose do bëhet 3 ditë sallatë. Më mirë le të rinë 6. U barazun ata gjitha. 4 paketa mesatarisht. Po e dua. S'po e gjej dot kutinë e bardhun. Qep bardh ka marrë se ka vetëm kuqe, brokoli ka marrë, lule lakër ka marrë për suprat, për gjërat, edhe për gzimet. Perimet grira mora që ta kemi për shpejt e shpejt 2 pako 2 euro. Fasule mora që të bëj grosh. Misër i konservuar mora. Po. Jo, s'ka problem. Rri, rri. Mora edhe speca. Fasula janë ato të mbyllura, se ato... Po pra, ato i zjenë të këram, s'ta merr fasule kështu. E, ato të mbyllura bëjnë 20 minuta, i bëjnë 2 sekonda, ashtu, po... Merr kuti. 100 vjet për bëj fasule. Ke opsion të marrësh kuti aty. Janë ato me kutia? Po. Ke opsion? Jo, s'ka. S'ka gjë me se vetën gjerën zije, se kam problem. Ajo të ka sjellë një listë, vetëm nga këto listë. Speca... Po nuk kuptohet, a është e mbyllur, Nuk e kam problem unë të lej zije, fasulen. Se vetëm e lej zije. Edhe unë në shtëpi ashtu i marr kuti. Thjerza, to legumit e tjera, po vetëm fasule. S'janë këta. Jo, vetëm fasule. Speca mora, speca babure. Mora një 4 kile, se duen edhe sallatë. A janë me kile? Po, me kile. 4 kile mora ato për E, 40 minuta kanë ikur, a? Se iki speca direkt. Po, Londrimi është lavanderi. Iku? Okej. 4 kile speca janë shumë. Shif se mos na doli në Jo, Speca është nga perimet që gatuhet në shumë forma. E vetmja gjë që na ka meq aty në dollap që s'u ka. Speca kemi, po, limona kemi, Po se kemi Ka limon ka. A ka ngela të speca tjera se unë ju pyeta, po s'po më japin përgjigje. Nuk ka limona. Kam porsi të limona, pak. Ufo, ki porsi? Ufo. Uthull limolle. Molle, këtu. Tjetër. Spanat teka. Vajta kalova. A? A, okej. Si të mi po nuk të Alba, limona, Alba. Paska, Alba. Ka? Alba, Ka, Alba. ka. Alba. Paska. Ka limona. Alba heke O limona. Julia se jon me ka. Heki limona, limona. ka. o. Po. Ka. Thuje krejt, a i burra si e.